Po qethemi me profesor Kledin, por me dy makinat e markës Rovra, makina me levë dhe zero imët me 10.000 xhiro për minutë. Le të shohim kualitetin dhe rezultatin e qethjes në fund me këto dy super makinat profesionale. Letting go the heavy in my head. Every rep, every drop of sweat's a promise I've been bred to push harder, dig deeper, chase that voice I've heard. Weight on my shoulders, yeah, but I don't let it weigh me down. I turn that low to drive, use that grit to own its ground. You feel me? Ky është punimi i zeros imët të markës Rovra me 10.000 xhiro për minutë. Siç e shikoni, është mjaft e imët, pothuajse si rulli. Yeah, right at the edge of the tough stuff. I'm speaking simple truth. You gotta bleed to rebuild. Every drop on the floor is proof of the fire in your will. Sweat and steel, heartbeat sync to the rhythm of the fight. In that mirror, I see someone chasing limitless heights. So take that pain, flip it, let it ignite your soul. Transform your workout, make your spirit the goal. When your legs burn and your mind screams quit, you breathe in deep, embrace it, don't sit. That's the moment where your